A bazi zhvilloi një bisedë shumë interesante me dy njerëz të nderuar, delegat të asaj kohe që kanë bërë shumë për këtë vend, ndërsa vendit i duhet edhe tash të bëjmë shumë për të. Edhe tash do të flasim me drejtoreshën e arsimit tu në komunën e Prishtinës, Shpresa Shala, që janë në vlugun e përgatitjeve apo tashmë i keni përfunduar drejtoresh? Në fakt ne kemi filluar me përgatitjet që është në fillim të muajit gusht, pasi që ke marrë informatën se do të ketë hapje të shkollave, sepse më herët ka qenë një dilemë se a do të hapen apo jo. Mirë, por nga fillimi i muajit gusht ne veç kemi marrë një udhëzues nga Ministria e Arsimit që na tregon me përpikmëri se si duhet i bëjmë përgatitjet për fillimin e vitit të ri shkollor në kohë pandemie. Ne si komune kemi bërë një protokol me rregulla të shkurta për secilin institucionet edukative arsimor që tjetë me qartë dhe me kapshme për detyrat dhe përgjithsitë të cilat i presin të gjitha palët të komunitetit të shkolla, duke i përfshirë prindërit, nxënësit, mësimdhënësit, menaxhmentin e shkollës, drejtorinë e arsimit dhe deri në nivelin qendror dhe ministria kompetencat e veta që i ka. Domethënë gjithë së bashku. Gjithë së bashku, po, i kemi shpërndarë këto protokolle në përshkolla dhe me bazë mbi bazën e atyre të gjithë drejtorët e shkolla bashkë me stafin e tyre kanë filluar përgatitjet për fillim vit. Fillimisht kemi bërë dezinfektimin e gjitha objekteve shkollore në nivel të komunës së Prishtinës, domethënë me dezinfektues, gjithashtu është bërë pastrimi gjeneral nga shkollat, këtëherë gjeneral më të vërtetë, sepse është rrit niveli i vetëdijes se pastërtia duhet të jetë në nivel. Gjithashtu kemi bërë edhe investime në përshkollat të cilat kanë qenë me problematike dhe ka pas të lashe. Ndoshta kjo koha pandemisë dhe mungesa nxënësve në përshkolla na ka dhënë mundësinë që të bëjmë investime më të mëdha, domethënë është numri 46 i shkollave në të cilat janë bërë renovimet të dukshme, domethënë kryesisht në nyjet sanitare dhe rregullimin e ambientit në klasë në mënyrë që të krijojmë kushte më të mira për secilin nxënës i cili vjen në shkollë, kthehet në shkollë. Drejtorisht, pra këtë kohë pandemie keni shfrytzuar duke mos pasur nxënësa në objekte të shkollës për bërë këto investime që kanë qenë të domosdoshme. Po, gjithsesi. Dhe mendoni që do të kthehet në traditë kjo mirëmbajtja? Gjithmonë janë mirëmbajtur, janë për Të gjitha investimet lidhen me buxhet. Domethënë ju e dini që arsimi ka buxhetin ashtu si është. Domethënë nuk është se kemi buxhet shumë të madh, ne i dimë që nevojat për shkak numrit të madh të nxënësve, nevojat për investime gjithmonë janë të mëdha nëpër institucione. Mirë, po jemi përpiqës së paku si vjet në këto shkollat të cilat kanë qenë më të mëdha me numër më të madh nxënësve dhe ka të lashe më shumë të rregullojmë dhe të bëjmë gati për fillimin e vitit ri shkollor, që të jetë sa më efektiv dhe të jetë niveli i kushteve sa më të mira për gjithë nxënësit të cilët do të kthehen në shkollë. Drejtoresha përmendën numrin e madh të nxënësve dhe mbase këtu është më problematika më e madhe dhe vështirësitë do të jenë më të mëdha. Në ato shkolla ku numri i nxënësve është shumë i madh, ka klasë që mund të ketë edhe 40 nxënës, por 32-3 është e padiskutueshme. Çfarë do të ndodhë? Ju sigurisht e dini që Ministria e Arsimit ka dalë me 3 skenare të cilat do të zhvillohet mësimi në gjithë Kosovën. Dhe më thonë, skenari i parë është skenari ku bëhet kthimi i gjithë nxënësve në shkollë dhe për ne komunën e Prishtinës do të jetë implementueshëm në përfshatra. Dhe më thonë, ku numri nxënësve është maksimumi deri në 15 nxënës dhe ka hapësirë të respektohet distanca 1.5 metrëshe. Dhe më thonë, në përjashtim të 4 shkollave të fshatrave, të gjitha fshatrat në komunën e Prishtinës do të mbajnë mësimin komplet në shkollë, sepse i plotësojnë kushtet për shkak numrit vogël të nxënësve. Kurse në shkollat e qytetit do të bëhet punohet me skenarin e dytë ku është mësimi kombinuar. Domethënë në klaset do të ndahen në dyshe, nëse ka hapësirë, por nëse nuk ka hapësirë, klasat do të shkojnë edhe në treshe, domethënë ku është numri i madh i nxënësve në 3 pjesë dhe do të mbahet me orare të caktuara që tashmë të gjitha shkollat i kanë bërë oraret dhe nga sot duhet të fillojnë të ndajnë edhe me prindrit dhe me nxënësit. Domethënë do të ndahen klasa e parë, dytë, tretë në shumicën e shkollave në përjashtim të shkollës Ismail Qemali, që për shkak të numrit të madh të nxënësve nuk mund të realizojë mësimin me edhe me klasën e tretë çdo ditë. Do të vinë nxënësit, do të vinë çdo ditë në shkollë, do të mbahen 3 orë nga 30 minuta dhe do të ketë pushim mes dy ndryrimeve dhe prapë do të vi, për shembull, do të vi grupi i dytë. Klasa e para ne tash ndahen me A edhe B. E para ne A vjen për orën 10. E përfundon mësimin, do të ketë gjysore pauzë për të pastruar dhe dezinfektuar i gjithë klasa ku kanë qëndruar grupi i parë dhe më pas do të vi grupi i dytë.
Edhe mësimdhënës kanë qenë të pajtimi se kjo është mënyra më e mirë, sidomos për të vegjlit, për të arritur rezultatet me ta në shkollë dhe do të fillojmë nga 14 shtatori nëse nuk kemi ndryshim apo ndonjë vendim tjetër, atëherë nga 14 shtatori do të fillojmë kështu. Gjithmonë me mësimdhënësit e njëjtë, edhe nëse do të jenë në dy grupe ose në tre grupe. Po, mësimdhënësit do të jetë i njëjtë me klasën e saj. Po, mësuesi mësuesia do të jetë e njëjta, domethënë me klasën e vet. Ne kemi bërë edhe llogari, domethënë nuk i bëhet man orë më shumë se sa që e ka të planifikuar me kontratë të punës. Dy javët e para do të jenë testim, domethënë të gjithë nxënësit do të kthehen në këtë formë në shkollë, domethënë klasa 1, 2, 3, kurse këto të tjerë do të jenë një javë po, një javë jo. Domethënë një javë do të mësojnë në shkollë, kurse javën tjetër grupi tjetër do të mësojnë online. Tash në disa shkolla ku ka kushte dhe ka internet dhe kompjuter, laptop në klasë, mësimi do të mbahet online, domethënë mbahet me nxënësit në klasë, kurse nxënës nga shtëpia do të kryqen njëkohësisht dhe thuajse do të jenë në klasë virtuale. Edhe pse sus janë në klasë, do të jenë në klasë, kurse të shkollat e cilat nuk kemi internet dhe nuk ka kushte, s'kemi pajisje teknologjike, atëherë nxënësit do të mësojnë nga, domethënë nga transmetimet e RTK-s dhe mësimdhënësit janë të obliguar që t'i kontaktojnë për refleksionet e gjithë të cilat ata do t'i kenë nga televizioni. Po, okej, si rast e emergjent. Për ndryshe drejtoresh, ne jemi dy dhe jemi mjaftushëm, po ju a keni mjaftushëm mësimdhënës për të mënduar gjithak? Mësimdhënës nevojat në këtë periudhë. Kemi, mirë po problematike janë mësimdhënës të cilët janë me smundje kronike. Dhe ne janë shumë nga këta që... Po, në komunën e Prishtinës ne veç kemi kompletuar lista dje dhe janë 126 mësimdhënës të cilët kanë probleme smundje kronike dhe nuk e di se si do t'ja bëjmë për shkak se nuk e di gjendja shëndetësore nuk i lejon që të vinë në shkollë. Ne jemi duke pritur nga Ministria e Arsimit që të na kthejnë ndonjë përgjigje për mënyrën se si do t'i kyçim mësimdhënësit e rinë për t'i zaventuar këta. Kemi marrë një përgjigje, në fakt qeveria ka miratuar një buxhet për 1000 norma të mësimdhënësve në nivel të Kosovës. Mirë po, në praktikë është e paralizueshme, sepse kërkohet që mësimdhënës që janë në sistem t'ju shtohet mbi normë dhe ata t'jenë mësimdhënës zavendësues për kolegët e vetë, ku në komunën e Prishtinës... Mirë po, shëndeti i tyre në base nuk është që lejon një muaj, dy muaj? Shëndeti i tyre mund jetë edhe më afat gjatë se ka që? Ne për këtë numrin 126, dhe më thonë, duhet kemi zavendësim permanent. Këta janë mësimdhënës... Këtu bëhet fjalë edhe për mësimdhënësit që janë mbi moshën 60 vjeçare që rekomandohet që të mos dalin në këtë kohë pandemie. Apo është e njëjti numri? Ka edhe mësimdhënës që janë mbi moshën 60 vjeçare, por janë deklaruar se mund të mbajnë mësimin, fatbarësisht nuk kanë probleme shëndetësore, mirë po ka edhe më të ri që kanë probleme shëndetësore dhe janë këtë listën e 126-s. Domethënë kemi mësimdhënës të cilët janë me smundje malinje, janë me kemoterapi që ata faktikisht edhe në kushte normale kanë pas të pamundur. Do duhet të zaventsoheshin. Dhe do duhet të zavendësoheshin. Pastaj, ku të flasim për mësimdhënës të cilët do të jenë të infektuar gjatë kohës që jemi, atëherë duhet të ketë një mësimdhënës zavendësues që është e pamundur kolegun ta zavendësoj. Ndoshta komuna Prishtinës për shkak të specifikave nuk kemi mësimdhënës që nuk ka normë të paplotësuar. E kemi bërë disa analiza në drejtorinë e arsimit dhe në fakt kemi vetëm mësimdhënës të edukatës fizike dhe gjuhës angleze, të cilët mund të jenë mësimdhënës zavendësues. Mirë, por nuk kemi të lëndëve tjera. Domethënë, nëse një mësimdhënës i kimisë është me smundje kronike ose është infektuar, atëherë ne nuk kemi rezervë që ta zavendësojmë atë mësimdhënës. Nëse ju shtojmë norma mësimdhënësve, për shembull në vendet 20 orëve të cilat i ka me ligj të obligative të mbaj, ja shtojmë ja bëjmë 30 orë. Dhe normal që paguhet të 10 orë, mirë po efekti dhe rezultati nuk besoj që do tjetë ai cili arrihet me normën të cilën, sepse edhe ligjet kur bëhen bazohen në kapacitetet njerëzore dhe nuk ka kapacitet asë një mësimdhënës që ti ketë 30 orë mbrena javës, ty pas parasyshë duhet një bëhe dhe 30 orë qira përgaditje në shtëpi për këto 30 orë. Për më tepër që ta një për tani në këto rrethana ku do t'ipet mësim, mësimdhënës i tjene edhe më të ngarkuar, jo pse janë më... Gjithsesi, më të lirë nga disa punë, mund të kenë qëndruar ndoshta më gjatë në shkollë, mirë po në këto situata kanë punë më shumë. Kanë punë më shumë, po edhe kanë stres më shumë, sepse është
kogja përgjithsi që ti mbikëqyrim fëmijët për të respektuar rregullat e cilat janë të përcaktuara me protokollet e cilat janë nxjerrë nga Ministria e Arsimit dhe Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Mirë po është edhe nuk është qëllimi vetëm dalim shkollë, po edhe fakt edhe sigurim cilësi dhe mësimdhënës të jenë në krye detyrës që nxënës ku shkojnë në shkollë përveç aspekteve tjera që janë shumë të rëndësishme, socializimi dhe zhvillimi i tyre, është edhe arritja rezultateve si pas kurikulës së Kosovës. Dhe më thanë, nxënës duhet arrinë edhe rezultate pse dalin shkollë. Dhe mësimdhënës konsideraj që janë më të ngarkuar edhe për shkak të stresit, të këti stresit të prej pandemisë, në fakt që është natyrshme. Po, drejtë... O, falë, apas. Po, më shekë kur përdo më ndërri. Se desha ta pysë drejtë rrëshën, qëfar do të ndodhë me fëmijët që mund të dalin pozitiv gjatë kësaj kohë kur do të jenë në shkollë? Okej, të përgjitët, pasarën kam një pytje tjetër. Po, të gjitha janë të cikura në protokoll, dhe më thonë nëse në një klasë, në 20 nxënës, është një nxënës infektuar, atëherë komplet grupi shko në izolim dhe vazhdojmë mësimin online. Po mësim thënë si, ato testohen apo jo, në këtë rast nëse një fëmijë del... Në fakt, ne nuk kemi... Përveç izolimit, a do të testohen apo vetëm do të izolohen? Me qërë dhe i kemi testuar. Mirë po, të pas parasysh që numri nxënësve në komunë në Prishtinës është 23.000, atëherë është e pa mundën që testohen qoftë edhe një klasë, ose këtë besoj që dhe ta marrim përgjigje nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik edhe kapacitetet të cilat i kemi për testim. Normal që mësimdhënës dhe nxënës të cilët janë me simptoma duhet të testohen, po jo të gjithë, vetëm pëse kanë qenë pjesë e shkollës, po normal ata që janë me simptoma, ose vendimin e marrin të tjerët për këtë. Ne jemi vetëm zbatus të politikave të cilët i bënë në nivellë qëmëtur. Dhe shkete me nduar, e që pa me rak. Se pozicionin e këmë ke pa kur... Më ndërëson të di për gjithë përfshiren. Kënë me ndu për fëmijet me nevojat veçanta, si do të kemë mundësi që të shkojnë në shkollë në këtë periud? Fëmijet e cilët janë në shkolla, pjesë e procesit mësimon shkollë, dhe më thonë do tjetë normalisht me bashkëmoshatarët e tyre në klasë. Me grupin të cilë i bje, nëse klasa ndatë për gjysmë, në cilin do grup që i bje, ata do t'jem pjesë e shkollave. Nëse ka ndë një fmi i cili ka probleme kronike shëndetësore, që është e mundshme të kitë, kemi shumë rastet fmive të cilët edhe pse në moshë të vogël janë me diabet. Dhe më thonë edhe po shiet që me diabet janë matë rëzikum, atëhere, besoj që Ministria e Arsimit do të del me një vendim, por nuk është e pa mundur të me ta të shkohet vetë me mësimin online. Dhe mësusi i klasës apo i lëndës të mbaj mësimin online përveç televizionit të cilin i marrin dhe vlerësimit të bët në mënyrën të cilin konsiderohen edhe nga mësimdhënësit edhe nga prindje që është me favorshme për nxënësin, dhe më thonë ose t'i krijojnë kushtet që t'vinë në institucion dhe të bëj vlerësimi, të bëj vlerësimi individualisht, ose nëse është e mundur edhe mësimin online. Po për ndryshe ka dhe platforma për fëmijë të cilët janë për shembull të qendrës për parimi, ka platforma të dedikuara që Ministria e Arsimit i ka zhvilluar vetëm për fëmijët me nevojat e veçanta. Drejtoresh, shkurt, se jemi në minutat e fundit, mund të na thuash për investimet në shkolla në këtë kohë pandemie? Qëfar ka ndohet, qëfar ka ndohet? Nuk i bjenë shumë shkurt, se në sigur ka me folë shumë, jemi këtë minutat e fundit, kështu që të rrëtë. Ne jemi përpiqur që të krijojmë kushtet më të mira nëse cilin objekt shkollor për fëmi, dhe më thonë kemi bërë investime në 26 institucione edukative arsimore, dikon më shumë, dikon më pak, mi po si pas nevojave dhe bugjetit e cilin e kemi pas, gjithashtu jemi në përfundim të nënshkrimit të disa kontratave dhe do të vazhdojmë edhe pse fillon mësimi aty ku ka nevojnë ditëve të vikendit, do të vazhdojmë me renovime dhe përmirësimin e kushtet për se cilin zanë se cili është pjesë e shkollave të Prishtinës. Falim dhe shumë drejtëresh. Falim dhe shumë. Knarësi që u takuam.